Last take. Yeah. Nga sot e tutje vetëm buz do ledzoni, se do un pisni të gjimin pas i këtë tekst të digjoni. Më besoni këtë shimnanes ma afrohet asnjoni, nuk kam nevoj për reklam, më para prin reputacioni. Tekstet e mija fjalët e fundit e dikuj që ekzekutua, etja i me për i po pas i eshtu shua. Po t'i gjon zërin e reperi që as i eshtu nështrua. Unë dhe muzikam për jetësi, jena mi shëthua. Pa asistenci masakroj, këto bide me konsistenc. Ti e trendur influenc, veproj me intuit dhe inteligenc. Bi 15 vite eksperiencet, ash jam mjeshtëri këti arti me diplome dhe licencë. Sa du bite që t'mu shjeni, vesh më shtohet oreksi. Shkrimi vargjeve më jep adrenalin më shumë se seksi. God King, thirëm kseksi, MC më bojnë lirika dhe jo theksi. Kështu që thirëni policin, forcat speciale dhe ushtrin. Zjarë fikse në ambulancën, Interpolin, FBI-n. Ka ndodh një krim, një tragedi e trisht, sa po i vrava gjithë reperat me një gisht. Nuk më vjen keq për viktima se s'ja u dija semrat. Këta bëjnë si t'fort, po i kanë duart më të buta se femrat. Ju në shpi, mbani taka, ju dalojnë nga themrat. Repera rritë si klusa, ju kanë baruar temat. Ha, qa do që them, do jetë e pak të keni degrat. U muzikën, jeni shqitur për parat. Këto fargjet lën sakat, janë si krush në stomak. Doni me mfra, po se kini atë fat. Rini larg, psikologët më cilësuam psikopat. Po mos të mere, sha me rep, do sha manjaku me sopat. What? Mos më dhën zoti asnjë ditë, nëse këto s'janë ndër vargjet më të forta që janë shujtur ndonjëherë në rap shqip.